Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Gjinekologja tregon moshën kur gruaja nuk duhet të bëjë më fëmijë. Gjinekologja Mimoza Keta është shprehur se pas moshës 35 vjeçare është e vështirë të bësh fëmijë, pasi vezët fillojnë të plaken. E ftuar në një emision, ajo ka folur për moshën e mirë për të bërë fëmijë dhe për të është midis 20 dhe 30 vjeç. Gjinekologja nënvizoi se pas moshës 30 vjeç është e vështirë edhe për të abortuar. Femrat që kërkojnë të lindin janë pas moshës 30 vjeçare. Atëherë kur ato janë më të rregulluara ekonomikisht, kanë mbaruar dhe pjesën e arsimit dhe të ngritjes profesionale, por ato harrojnë se ora biologjike bën punën e vet. Mosha më e mirë për të lindur fëmijë është nga 20 në 30 vjeç. Pas moshës 35 vjeçare, veza fillon të plaket dhe mundësia që ti të lindësh është disa herë më e vogël. Më e madhe është edhe mundësia për të abortuar, ka thënë mjekja. Por cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.